Mirëmbrëma shikues të emisionit Kojshia Show, mirë se erdhët në emisionin tuaj dhe tonin Kojshia Show. Faleminderit publikut që na ndjekin gjithmonë në numër kaq të madh, por faleminderit edhe sponsorëve atyre që mundësojnë realizimin e këtij emisioni e në veçanti faleminderit këngëtarit tonë të mrekullueshëm që e ka kërku përsëri publiku është Celi Murseli bashkë me Ferkien edhe Bakien, bendin e mrekullueshëm duartrokitje për ta. E modhe. Faleminderit edhe sponsorëve tonë, pra thashë edhe më herët, është Aboza Electro Group që bën instalime elektrike, është firmë vendore. Gjithë ju që keni me bë instalime elektrike në objektet tuaja, lajmëroni tek Aboza Electro Group. Faleminderit shumë. Është shtëpia e modës Menakon që gjeneron që nga viti 1992 në Gjilan. Aty shkojnë gjithë vipat edhe këngëtarët e njohur edhe shkojnë e bëjnë zgjidhjen e tyre. Tash ka zgjidhje të mira edhe për darsmën tuaj. Atje ju mirëpret pronari Metush Zimberi, faleminderit shumë. Është Sharra Kompani, kompani vendore edhe kjo prodhim vendor që e ka rregulluar skenografinë tonë të mrekullueshëm. Është restorant Bujana, e cila sonte na ka bërë një surprizë të veçantë për emisionin tonë. Faleminderit shumë pronarit Nasirit. Si dhe është mobileria Eliodo Home Furniture që gjendet në Babush, përndryshe tek mobileria Eliodo gjeni kauça, ulëse, fotele, si dhe ka shilte të veçanta për odën tuaja me shije tradicionale shqiptare, duartrokitje e madhe për mobilerinë tonë, faleminderit shumë. Nëse doni pak... Eh, radha i vjen musafirëve tonë, sonte kemi një emision pak më special, do të flasmi për traditat tona shqiptare, për trashëgiminë tonë kulturore, për pajtimin tonë, ato që domethënë kanë mbet në mendjen e gjithë shqiptarët, për vlerat e Llukës, për besën e shqiptarët dhe për gjitha këto. Për me diskutu lidhur mbi këto, sonte kam të ftuar musafir shumë special. I pari është 87 vjeç, na ka nderu sonte me pjesëmarrje, vjen nga fshati Dobërdol i Klinës, me neve sonte është Mark Pjetër Berisha, e ftoj me duartrokitje të madhe. Ma shumë që bloka, edhe njëherë kur ti sa është 87 vjetë. O, mirë mbrëma, mirë mbrëma, mirë se erdhe, faleminderit shumë që erdhe. Si je? Duartrokitje edhe njëherë për bacën Mark, se është i vjetër. O, faleminderit. E vjen bacën Mark, po. Që që të këtë, këtë bëjë si të këj shikja, po. A, faleminderit. Mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë mbrëma, mirë se Faleminderit shumë që erdhe. U faleminderit gjithëve. Urime ky program. Faleminderit shumë. Inshallah me suksese me të mira. Faleminderit, duartrokitje. Ule bacë Mark. Musafiri i dytë për sonte është po ashtu i veçantë, është hoxhë me profesion teolog, është i njohur për arsye se veprimtaria e tij është e kamotshme, domethënë në aspektin kombëtar, por sigurisht edhe në aspektin fetar. Ai ju ka pri bashkë me Anton Çettën, pajtimit të gjaqeve, me neve sonte është hoxhë Mulla Xhevat Kryeziu, e ftoj me duartrokitje të madhe. Hoxhë, faleminderit shumë që na ke nderuar sonte. Respekte. Duartrokitje për hoxhën edhe njëherë se na ka nderuar sonte. Merci. I kemi sot do musafir special, po para se mi ftu ata thash ta filloj me juve sonte. Faleminderit shumë që erdhët. Faleminderit për ftesën. O, faleminderit edhe për jush. Falenderoj për ftesën. Nera të rrit baca Mark që erdhe. Se unë jam një njeri vjetër, tash për këso Nuk jam met mo, po ja, ma të madhe se dëshire nuk ka kurgjo. Mu po më vjen mirë sot që po për popullin shqiptar, ai njeri si kursen, ai njeri si s'ngon për mu nuk është aman në rregull. Bravo, duartrokitje për bacën Mark. Faleminderit. Po, faleminderit shumë aty që erdhe. Respekt për ju. Është kënaqësi me po bashkë. Për arsye se baca Mark sonte është i konfesionit katolik, edhe ju jeni i konfesionit musliman, pra hoxhë. E është mirë sonte që jena gjithë bashkë. Faleminderit që na ftuat dhe falenderojmë edhe Bacën Mark që ka gjetë kohë të jemi bashkë në emisionin tuaj. Për Bacën Mark jena një respekt veçantë, një plak i urtë, një plak i mençur, që takohemi edhe në tubime, edhe në pajtime, edhe kudo jo, edhe kemi një respekt veçantë, aja pjesa ne na respektojmë vlerën edhe njerëzinë e Bacës Mark. Duartrokitje edhe një herë se pak ta relaksojmë Bacën Mark. Baca Mark. Unë. Si je me shnet pas pari? Po, po, po. Unë vjetëve mirë, mirë. Mirë. A kena fillu me humbë traditat tona na shqiptarët a ju? Qyre mbas mas pari, deshta me thonë këto, se kur në asnjë emision kërkoj falje që po thom, po. Mos bani dallim të fetë. E vërtet. Se feja është shpirtnore. Bravo. Gjithkush e ka për veti. Sofjo. Po na jemi shqiptarë. Nga tradita, nga gjuha, nga kombi, Nga gjitha çka i ka një popull shqiptar, na i kemi njojt. E vërtet. E për ata, nuk vyjnë se veç një kime me po në ho, nuk të knaqë. Oh. Në ke posi nuk të knaqë. E vërtet. E, une, jo, po nina mirë, për Mulla Xhevatin, Po të thamë që jo këtu, po kjo është një njeri i madh, edhe rrallë, lenë kësi, po të këndzoj. Ky të mirat që i ka bo, në që i ka bo në për popull, qysh i respekton ky, qysh i mban ky të pamet, pak njeri ka në tokën e Kosovës. Se ku të konë, kur shkoj unë në pame, ky ka më çu ma lshu venin, si më vjen ranë, sikur më rrëzu kulmi. Se është njeri i respektum. Ai që është i respektum, ai të respekton. Vërtet. Se kur ai njeri si nuk e respektum vetë, s'din shka respekti. Nuk mundet me të respektu. E mos t'ja marr venin, që kom qef me një mulla xhematin, po. ju faleminderit për ftesën. Po. Te tradita tash veti, a i kena humbë na shqiptarët traditat besën e këtu? Çka janë senet, me të kallzu shkurt, çdo sen tu u voglu ka pak. Mirë, po koha i ban vetë. Mas pari kur është çelë Universiteti i Prishtinës, na kemi reshu plak krejt kosovarët kush o kon i gjallë, në kohë. Për arsye se jemi konë njerëz të pashkollu. Jemi konë njerëz shkel. Jemi konë sikur ura kush ka dashtë ka ra nëpër ne. E vërtet. E për atë arsye kanë hup do rene që s'kemi mujtë mi mbajt nashta si traditë shqiptare, se tradita shqiptare i ka, i ka pas tri sene. Një ma të parën e ka pas besën si asnjë komb. Në tokë që jetojnë, nuk ka pas besë sa kanë pas shqiptarët. E dyta kanë konë mikpritës e bukëdhënës. Njoft e pa njoft njeri kur. E treta kanë konë se sa shtete e kanë shkel, kanë konë gajretxhi, si ka bo gajret, edhe s'ka mujtë minutit anmikit, mos të knaqet ai, se na kanë ra edhe trona dek, na kanë ra edhe vrasje. Unë e qeky që jam qëtu, mu baba 7 vjeç më kalon. 7 vjet kalon baba. 7 vjet më ka vra mund që li, i thoshin përpara të jallotë, se tash po i thonë e Shiqeës, aty janë vra 33. Ai u konë ballist ma shkurt kundra komunizmit. Regjimit. Po, e tradita do shka janë kryesore me mujtë mos mi hup. E vërtet. Çka janë kryesore? Herë mas pari, fëmijën, si të lenë e të rritet, e kisha dhonë si porosi, si mas pari me mësu shqip. Pa dallim në cilin shtet je ku je. Unë as një fëmi familjes teme, as i djalit, as i çikës, as i djalit djalit, si kom edhe djalit djalit tash. Nuk e lo pa ju ble veshën komplete, me kapuç, me tirs, me xhemedan, me krejt, me shall. Bravo. Veshën kombëtore. Bravo. Ah, se le, le ta ka ai kujtim se gjyshi, ose tash po i bjen katra gjyshi. Po. Si mi ka ble këtu, edhe këtu për diçka i ka ble. Ati i jesin gjithmonë kujtim. Kujtim, po. Po e kishe edhe një të mirë për shkak do të thonë se me që jemi në prag të, të festës së Kurban Bajramit, e kishe edhe një të mirë gjithmonë për shkak që po ja urojshe Bajramin aty afër. Na jemi vllazën. E vërtet. Unë venin tem ku jetoj, Fshatin Dobërdol. Dobërdol. Nuk shkojmë tri faqe, na thojmë tre breza. E jemi një vlla. Po kupton? Po. Unë kur shkoj, shkoj si në shpi teme. Me pas rast dekje, krejt babakiqi duhet me udhëhec atë rend të atij rasti që ka i kojshia jem, edhe presioni besimit musliman. Tu na me arte nuk mundsh me ditë cilit besim o ky as ky me ta dhonë krejt dy jo. Meshti kemi që 30 vjet nuk e din cili o katolik, cili o musliman. Me që jena sonte po ja urojta hoxhës Kurban Bajramin. Edhe une në me uru hoxhës mas pari, urime, edhe me uru. Bravo, bravo, të viti, bravo. E, edhe krejt gjithë popullit, po. besimit musliman, po edhe shqiptarëve kush është shqiptarë. E vërtet. Se edhe une kom bajram. Se kur ka vllavi jem, kom edhe une. Bravo, bravo për Basën Mark. Hoxhë, po kalojmë te ti apo i humbi tradita tona? E thot Arshi Pipa, të ndryshme i kemi Bajram e Pashk, besë e nder i kemi bashkë. E vërtet, bravo. Aty është, te besa, te nderat, përbashkët, te vllazëria, te kombëtaria, te shqiptaria, aty kemi Basën Mark, edhe kojshitë e tij dhe rrethi aty, edhe të besimit krishterë, po ata të besimit musliman, kanë raporte të jashtëzakonisht mrekullueshme, të shkëlqyeshme dhe na vjen mirë dhe kena model edhe shembull se si është bashkëjetesa fetare në Kosovë. Po. Hoxha po e humbi besën e, e shqiptarit, a ka humb besa, kem hala besë? Sadri, si duket. Traditat, zakonet, doket tona, janë pak në ramje, mos me thonë shumë janë në ramje, po janë në ramje, e përmeni edhe Baci Mark, po po të nëconi edhe ju, edhe është një fenomen shqetësues se to tradita, to vlera nuk është mirë, kanë pas vlera, kanë pas begati, kanë pas, kanë ndihmu faktorin njeri, edhe besa, edhe neri, edhe respekti, edhe u respektu plaki, u respektu plaka, u respektu ma i vjetëri, u respektu fjala e të vjetrit, u respektu fjala e të dijshmit, po ndoshta pak shkolla, ndoshta pak e koha tranzicionit në raneve tranzicioneve, kështu që se në vërtet doket traditë zakonet janë në ramje, janë në, në, në devalvim, janë në, në, në ramje dhe fatkesisht është mirë me i kultivu, me i ru edhe traditat, edhe folklorin, edhe kulturën, mos mu tjetërsu se jemi shqiptar, e duhet me mbajt to dhe duhet me dek me to vlera tona që janë konë të shenjta, vlerat mëdha njerëzore dhe kombëtare dhe, dhe shoqërore. Shumë e vërtet. Për me plotësu sonte këtë emision e kemi edhe dy musafir special, mos t'i lëmë me prit, se janë shumë të veçantë. Po, valla. Është musafiri sonte që vjen ekskluzivisht, ai ka qenë më herët në emisionin tonë, na e kena me këtë emisionit, edhe është pleqnar. Edhe mirret ka xhamati me këtë punë, e njohin gjithë gjithë shqiptarët kado që janë, me neve sonte është Haxhi Rrahman Lau që jemi prismi me duartrokitje të mëdha pasën Haxhi. Ma shumë, ma shumë se bloka se për Rugovës vjet. Mirëmbrëma ju. Mirëmbrëma mirë se erdhe pas Haxhi. Mirë se u gjetëm. Faleminderit shumë që erdhe. Mashallah të ke për të ri. Mirë, po. Po qashtu. Mirë se erdhe Haxhi Rrahman. Mirë se u gjetëm. Respekt. A mujtë, si je burë të shi. E bje pas Haxhi. Edhe musafiri tjetër është aktori që jeni mësu me po, e njohin gjithë. Ai lun shumë edhe nëpër tregimet tona popullore, por veçanërisht njerëzit e njohin me rolin e Lalës, me neve sonte është Ismet Krasniqi, e ftoj me duartrokitje të mëdha. Ma shumë, e kam shumë shok, i ka një 10 vjetë që s'i kemi po, ai e burrë i burrë. Përshëndetje, ku jeni si jeni? Ai si je, ai e burrë i burrë. Mirë, ku jeni si jeni? Që, si je? A je baca Mark, ku je si je, a je mirë, a je mirë, ku je si je më zhva? Të gjatë jeta. Duartrokitje për ta burra se na kanë nderu sonte. Përshëndetje. Njëra ju rrit. Faleminderit. Faleminderit shumë që erdhët, për e burrë. Përshëndetje, ju Musafir më të mirë, më të majë s'kum pos kurrë. Faleminderit, respekt. Njëra ju rrit. Kjo është Haxhi Rrahman, faleminderit shumë që erdhe. Kjo është e bardhë. Edhe ti po ashtu. Kem tu diskutu me, me Hoxhën dhe me Bacën Mark për traditat tona. Baca Rrahman, çka mendoni ju? A, a ka humbë besa shqiptarët, a ka hala ka pak besë? Për me elaboru tash sa ka pesh besa sot, duhet me thonë që na këtu jem shkua shumë përpara, mm. Një vakt, kur o konë besa ngulun e sikur hunin n'arë, për një katun të të vetë një njeri. Po në qaj katun të boha ki s'e ka pas asnjë njeri që ka ditë shkrim leximin. Sot është pak mo nryshe, edhe shyqyr Zotit që është mo nryshe, nuk ka shpi shqiptare që nuk ka bilem djam me shkollë të mesme edhe me fakultet, po edhe me doktoraturë. E tash na në koftë rregulla e ocë, hm. që me ja dhonë ballën e oxhakut me ja dhonë mikut, respektin plakut, e fjalën atij që din, Atëherë na nuk mundim me thonë që është koha e barabartë para 50 vjetëve dhe sot, se sot në qëtë një familje janë ata që shumë dinë. Se i kanë kryer shkollat, janë të a, a, e ka peshën e dikurshme nuk na si pleq. Aha. Sot e kem shumë më zor. Se dikur ke folë vetëm me njeri, me një njeri, sot duhet me, me rrethua gjonë, me zgjenua atë rreth me folë, me kogja do, edhe me ato që e doktor shkence, edhe me ato që i rua gjonë në pas gjonë, edhe me ato që është në bujqësi ose në ekonomi, që ashtu që mundi me thonë sikur kom, jem shkua shumë mo larg, Se çka e kem prit, ty e faleminderua Zotit edhe shkollave cilat janë rinia jotë. Bravo, sot është pa shkolla s'ka gjallë. Pa shkolla s'ka gjallë. E dyta, kjo faza e pajtimeve. Mm -hmm. Une e kom da në dy etapa. Është njëra që vazhdon edhe para, pajtime ka pas edhe para kanunit Lek Dukagjinit. Shumë më heret. Edhe sot është tu u marrë. Po është një kohë e artë, ku janë çua rinia jonë në krye me Anton të madhin, Anton Çettën, edhe e kanë marrë një aksion për m'i shu tona zjarrmi e cila janë konë në familje shqiptare, edhe ajo është krye. Dikush po kujton që jo krye atë ditë që janë kanë tubimi i verrave luks. Unë po thom jo, nuk ka m'u krye kurrë. Ajo histori nuk ka m'u përsërit, po s'ka m'u harrua kurrë. Du me dhonë vetëm një shembull. Po, pa problem. Falë Zotit e atij aksionit. Pas lufte në Kosovë nuk e kem asnjë hakmarrje. E vërtet. Ka vrasje. Kjo është produkt i atyne aksioneve, i atyne punëve, cilat e kanë lënë edhe të artë të gjithë e cila shpi e shqiptarit ka me lindë dhe një Anton Çetta ose Xhevat ose Baci Mark ose dikush tjetër ta zenë derën. Duhet se kjo botë është në durim. Duhet me durua. S'ka hakmarrje më e madhe se falja. Qashtu që të bëhem pej atyne që falim, të bëhem pej atyne që e kuptojmë njëri tjetrin, të bëhem pej atyne që e duam njëri tjetrin. Këtu edhe një fjalë se po, të po. pjajra Ravdgurit, i the cila nuk mu begenis. I the Markut është fesë katolike. Mm. E Xhevatit është fesë muslimane. Për qëtu na jem vllazën. Çka bojmë te shpia e jonë, ajo është punë individe. Po jom i garant e kom këtu bindje fort, që edhe Marku me zemër të pre të madhe e pret Bajramin. Se mos kurgjo shko diku e han një bakllavë. Po edhe na që shkojmë, jau bojmë për hajr Pashket, edhe doj copë misha, doj diçka në jetë, por gjuha, atdheu, edhe gjaku është një. Bravo, e vërtet. Lol, po. faleminderit shumë që erdhe edhe më vjen mirë që po shihemi pas 10 vite. Respekt, 10 vite shkunë, sonte jem prapë bashkë me ta burra. Unë faleminderit shumë. Nuk ka njeri që që nuk e njeh Lalën. Po e ki një të keqe ma shumë të dojnë fëmija se pleqtë. He, është interesant s'di pse më dojnë fëmija. Shumë. Unë jam një farë Moroleoni po që më dojnë fëmija. Ja, ja. I përshëndes fëmijën e publikun ata që Bravo, do të vite për Lalën. Lola, i kena humbë traditat tona, po besoj që jo se ti po merr pjesë nëpër tregime popullore, po besoj që ato pak a shumë po e mbajnë gjallë në një farë forme, arti e ka mbajt gjallë traditat tona, si folklori edhe ashtu. Po, vetë tradita jonë që është e fortë, nuk hup lehtë. Edhe nuk shkrihet shpejt nëpër gjenerata. Prandej, ne kem pasë një të metë përpara që nuk kem pasë shkrime për atë të kalumen tonë. Po ma tepër kemi shku në gojë në gojë, tuj tregu zakonet, doket, çfarë i kem pasë, ndërsa tani kohëve të fundit, kur po banë edhe dokumentar, Kur edhe po hapen edhe muze të ndryshme, ku po i shohim të kalumen tonë, sigurisht se jem ma në rrjedha. E vërtetë. Edhe jo vetëm në Kosovë, e jo vetëm në Shqipni, po unë jam me programe të ndryshme shkoj edhe në Evropë. E di, po. Dhe besoni që kur shkoj atje unë kënaqna. Po ti që e ki edhe Oda e Lalës që është shumë e shikueshme. Po, sigurisht e kam edhe Odën e Lalës. E përshëndesim edhe Basin Zeq për këtu, ita. Edhe përshëndesim Duartrokitje për Basin Zeq që e kena shok vëllai. Po Zeqir Mehmetaj pronari Radio Fontanës, e kem shumë shok. Është interesant atje jashtë, tri gjenerata janë. Ë? Të vegjlit, të mesmit, të vjetrit. Të gjithë janë me rrobe kombëtare që dalin në programe të ndryshme. Dhe aja traditë Aja etnografi osht shumë ma origjinale, shumë ma rujtë se vetë te na këtu në Kosovë. Dhe kjo na bon që sot jo tradita jonë që osht mrena neve, vetvetes, po osht edhe ndërkombëtarisht e njohne. E vërtetë. E, Lol masi jena te ti se pak ti i lidhe si me humor këtu, a ma shumë ditë sotit, a ma shumë po, po vetet p'i shkon fjala plakut, a, a nusem. Po, shiqo. Po më drejt më na ka. Jo drejt me thonë kur ishin shtëpiat më të mëdha, e ishin një plak, e ishin 3-4 nuse, plaku s'kish shka lyp aty. Po se se nuset e mujshin, po tash ku me marrë nuset, ma pa dojë me pasë, me kanë shket me djem, me nipa, me mesa, me nuse, valla, nuk shoh veç nej punën e knus, nej gjel nëpër oborr, se s'e shohëm kërkun. Vërtet. Baca Mark? Urdhno. A po vetet plaki tash, a po respektohet sa, sa duhet? Qyre bac, se ai që i thot veti jam njeri, mm -hmm. jam i moralshëm, mm -hmm. ai E respekton plakin. E vërtetë. E respekton smutin. E respekton fëmin. Dhe çdo sen. Mirë foli Lola edhe gjithë këta, unë i falenderoj. Edhe këta që po rri sonte me ta, se nuk kom besu që unë i kom do vjetë, tash 88 vjetë nuk jam të pak. Edhe pe çoj një faretje se po rri me burra njoftun, me burra të mirë, me burra pjesënor, me burra atdhetar, e këta kanë një vlerë të madhe. Kto që po thu ti tu, se nuk vyna fort, se kur as fëmin s'e rrok me të keq, po as shoqen mos e kap me të keq. Me bind nuk mundesh kurrë. Po pse thojnë lutu, o Zot, përpiqem të hajrit, në mek të mirë, edhe në afak të mirë, ajo fat. Kur ti kish këto të mira, tana të mira të Zotit i ki mre. Se s'ka më ta prish terezinë. Pse na përpara kemi vetë, mas pari kemi vetë të fiset. Më falni, a unë qëtu. Se fisja gjak. Mm. Kemi vetë, ka i ka dajt, qika. Se në kohë që i ka dajt, se na konë Kosovë, thojmë rod. Në Shqipni e në Malësi, thojmë soj. E, kemi vetë, për tana senet kemi munu të shku në ata venat ku je i sigurt, si nuk lëshën. Se nur me pa kontrollu mirë, nuk do me shkel. Se hmm. nështë unë e dro se kalë aty. Më më të qu. E bjen poshtë. E, sukur martesa, me të çu përpjetë, mik i mirë. Sukur martesa, me të çu të poshtë, asnjë sen s'ka në botë. Këto, po të thotë që kjo edhe jam gjeni mi thonë gjithë të të Po kjo, po menoj, nuset me mos e enëm të nuset që po më ta bëj një pyetje shpejt, se s'është tema, po më Ani. Ë a do të me patjetër, domethënë një nuset që shkon vjerrën me thirr nom. Qyre. A është keq me me, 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 me tradit se i kanë kënu qikat përpara kur kanë shku nusë. Edhe ka thonë, non lash edhe non gjeta. A o që shtu asë më në burë. E vërtet. E, e tash, për hirë se ajo, tash me ra këto dyja ndërmjet veti, nona e djalit edhe nona e qikës, bashkë, ai i thot ta kom falë djalin, kjo i thot ta kom falë qikën. Qyre tash ka bëhet tu. Se dyjat i kanë lidhë senet janë përbashkëta. Po duhet me lutë Zotën, si me na përpjek, me këtë mirë, në fakt të hajrit. Kur nuk ka me të zërë problem, se mas pari mo, se femna, mos po e zgati unë. Ja, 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 tani. Femna i ner dy fisë. Femna i ner dy katun. Mm. Me sa muj me thonë edhe dy nahi, po dy katun po thonë. Qaja që janë nërshme. Po mos e ban Zot në tjetër nonë, mundet edhe me shkatru. Me u dhonë një shenjë, që ku njeri si zhyet, të a gjopë. E këtu janë të, të nasi, femna mirë, mas pari se e ka vetë, posha djalin du me të martu, tha bob, ti martëm, ko të dush më zanë më, po unë pa vetë të shka nusën, unë se martë. Edhe ai posh, ku ka dash ka morë. Ja bje nusën të shpia këhyn. Thot nusën e he, thot a maru në ftyrë, tha po. E qeli derën, dul për derën. Shnejtja dy, kur sërin dhomën, sot të dosh. Ja murë dytën edhe ja thosh ashtu, se s'me zgoti se këtu janë ja, për kurë e bura në tokë. e tash, kur ja murë tretën, tha, a maru në ftyrën. Tha, qyre, tha, unë e di djali ku je. Ajo. Tha, unë mas pari mo, tha, ruj ftyrën teme. Kur ta ruj ftyrën teme, tha, kum rujt edhe tonë. Kur ta ruj tonën, e kum rujt edhe të babës. Edhe e kum rujt krejt, edhe gjakit tem, edhe kombit tem. Bravo. E vërtet, do me thonë, po. Faleminderit. Po. Hoxhë, meqë jemi në, në prag, realisht, Bajrami veç bon nesër, mas nesër. Çka do të thotë prerja e Kurban Bajramit? Se nuk është diçka që ashtu me po, pre. E ka një mesazh atë. Festa e Kurban Bajramit e ka kuptimin, e ka anën shpirtnore se është festa e flijimit që e quajmë ne. Festa e sakrificës dhe festa e unitetit dhe afrimi i shpirtave të njerëzve mund këtë ditë. Prandaj e kam edhe shtinë e vet se besimtarët tubohen dhe besimtarët festojnë dhe besimtarët festojnë bashkë te njëni tjetri, janë dyert të hapura dhe i hapin, i shpalosin zemrat e tyre dhe të gjithë janë ka njëni tjetri me fytyrë ka njëni tjetri, ashtu që e don edhe Zoti, e don edhe populli. Pra e ka për qëllim pak a shumë edhe edhe e, e ka, afrimin në afrimin e njerëzve, e pushimin e, e, e shpirtnor të njerëzve se e lanë punën, e lanë tregtinë, i lanë bizneset, i lanë hallet e dertet, edhe janë në sofrën e përbashkët, në sofrën e, e Bajramit, në sofrën e afrimit, në sofrën e vllaznisë dhe në sofrën e të mirave. Edhe e ka e ka këtë simbolikë. Pastaj pastaj çështja e kurbanit veç që tregon anën anën shpirtnore që është festë e flijimit, festë e sakrificës shpirtnore që e, i, profeti Ibrahim ka dasht në emër të Zotit me fliju djalin e vet, Kur e ka pa i madhi Zot që ka qëndrueshmërinë dhe ka vullnetin e madh dhe ka vendos për hir të krijuesit, i madhi Zot e çon nëpërmes melekut thotë, jo mos e dëmto djalin, çoje një kafshë shtëpiake edhe është zavendësu. Dhe pse bash delja ka met hoxhë? Pse pse e ka marr si e ka marr delen e ka marr thotë është marr prej xhenetit se delja është e bekume e ka urtësinë e vet edhe simbolika e, e tina është urtësia e delës dhe që. Bravo. Kush? Po, meqë i kem ma herët te tek nuset edhe tek darsmat i përmenën, e kem po shpesh herë edhe Baca Mark e shpjegon nëpër do intervista, thot, kur janë taku krushqit mes veti, po. jenë vra. Pse ka ndodhur kjo një vend? Unë ne, kam pyetur shumë profesor që janë marrë me arkiva e, tonat edhe këtë fenomen, kjo është ma tepër është gojëdhonë. Nuk ka të arkivume, nuk ka të dëshmume, nuk ka që ka ndodhë Bobaveci janë mytë me Dobërdolin. Janë legjenda. Nuk ka varreza. Nuk ka varreza që me thonë, s'kem dokumentume, s'kemi rasti që me thonë, po. që dihet fakte historike. Dhe me thonë, janë ma shumë legjenda, sikur që janë ato legjendat që kanë drangajt, kulshedrat, Ka legjenda, thuhet, shumë burime i kanë mbyllë me lesh delës, se kanë dash me marrë ujë, ata njerëz, zakonisht kanë shku rreth rreth burimeve, po janë legjenda, janë fjalë edhe kjo nuk e kemi has, domethënë i kom pyet profesor që janë marrë me të, me arkeologjinë, janë marrë me me këto sene, po, po nuk kanë mujt, po. nuk kanë mujt me e zbulu që ka pas ky fshat me atë fshat i kanë kanë bërë luftë edhe janë myt, nuset janë vros vet, e vetëm në bashkë janë krushqët këtu, kuajt këtu, se sonët këtu, kanë thënë, kjo është legjendë. Domethënë nuk ka argument, nuk ka dëshmi dhe kështu, kështu di me Si që është edhe pak a shumë edhe në Stradinja. Si si ku në Stradini, që Pasagji, edhe ti ki të thonë interesante me i thonë edhe më herët më pëlqy shumë. Mu lidh me dy tri fjalë po, pa problem. që tha Efendia. Kjo legjendë e ka pas për qëllim me bo një rregull kombëtar. Se një me mos me pa bo një farë rregull kur janë tesh dy parë krushqi, ka pas probleme se ka një rrugë, një kashe, edhe ngusht, o dash me bo një rregull për mm. qysh mu e kalua atohën, edhe njerëzit e mençëm këto e kanë parregullua. Bajraktari i cili o kon më i rrept, mm. e ka nxjerr poçetën e duhonit e ja ka çua atij tjetrit, ai që e ka marrë poçetën e duhonit e ka pas detyrë me lëshua rrugën këtyne krushqive. Edhe kjo po të kallzon që o kon e në komb tonë një rregull. Këtu kur o plak pleqtë në pyetje, shumë po, po vesëm a janë pleqtë në faj, a s'janë pleqtë. Une po i thom edhe këtina, edhe këtina, edhe këtina, e dy herë veti, duhet mi mësua dy fjalë. Në kofshin vetun një me një në folsh, mirë e ki. Në kofshin më shumë mirë e kini, riperoni. Se të ka kalua koha. Kjo, Nastradini në bazë tona fjalëve është një legjendë, por no. Turkia e konsideron që është është ka ekzistua edhe në Izmir e ka vorrin e vet. Je konë ti te vorri Nastradinit? Jom konë. Edhe është shumë interesant, e ka çatrën nënë cirme, tri janë janë qelune, këtu në dere ka një, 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 një çils, 20 kila i ka, zot jetë e di, Edhe kushdo afrohet aty s'mundet për të mos më shku avaja. Po du me thonë diçka çka pe rua kombin tonë. Pse kombi shqiptar e ka një thonje që është komb më i meçëm në botë, se ka jetua pa shkolla e me traditë shumë të madhe edhe me një sukses shumë të madh. I shkon nisë Nastradini me shkua në Shkodër, mhm. edhe në hymje Shkodrës e, e tesh një çoban. Shqiptar çobani. Shqiptar çobani, atje s'ka pas malësor. Po. Tha, a po të kullosen, biro, tha po, diku po hanë, diku me një dhomë, diku me dy dhomë. Eu. Tha, mundi me të vetë edhe diçka, tha po. Tha, për sa kohë mundi me mbrin Shkodër, tha, boni do hapa me pa qysh po ecish e të kallzoj. Tha, eu. Tha, bon edhe një pytje, tha, po sa duhet ndisha, unë e t'jepi përgjigje. Tha, kur të hi unë në Shkodër, tha, çka mundi me ble, mu ngi edhe ata që kam tepron me shit, për qato pare që e kom... E kom ble. Tha, po, unë të kallzoj, tha, shko te Në kasaphane, merre plancin, dhe plancin plot, ata që kanë planc, përdore për he, tha laja atë planc dy herë, mo shtrejt e shitish t'lam. Nastradini thot që aty, tri okë men janë shqiptar, një okë në krejt botë. Bravo, bravo. Lola, të pëlqen që kjo me Nastradinin e jo? Po e Nastradini Që kjo me plancë? Ka shumë edhe pse është pak imagjinat, po megjithatë ka gjëra të bukura ka. Po. Nastradini kish hyp mbrapsht në gomar. Tha, edhe hecke gomari, ky mrapa aty këqyrë, tha, Nastradin ktheu marë, shka je ty këqyrë për mas. Tha, në miqtë e mi jam ty këqyrë. Tha, e përpara, tha, gomari sheh edhe ata. Bravo. Lal, kështu pi, prej, prej jetës gjithë të vite me arte, domethonë me, me kulture, çka, qysh kishe me ia vnu emrin jetës? Çka e kishe, qysh e kishe përkufizu, çka ke mësu prej jetës? Po, po, jeta, normalisht që është vetë përvoja jetësore, atë që e kalon, që e sheh, që e shkel, A është art? Që e përjeton, dhe jeta është art. Krejt normalisht, fund e krye është art. Dhe për ata arti e ka vlerën e veçantë edhe mrena një kombi, mrena një shteti, mrena një populli, sepse pa art s'mund me ekzistuën. Domethënë është një lloj frymëmarrje e njerëzve nëpërmjet artit. Kur flasim arti nuk ka arti vetëm arti muzikor ose arti teatral ose po ne art është çdo gjë. Për çka thotë kulturë? Çdo gjë që prodhohet është kulturë. Prandaj për ata i thotë edhe kulturë kësaj që e prodhojmë që pregadisim që për shembull një publik po e marrëm qëtu. Vjen me pa një shfaqje temen. Po. Edhe kur hin, hin në rolin, hin ma nervoz, nuk ka ndonjë Kur e kryun shfaqjen, çohen edhe përshëndesin, krejt qaj publik durtrokit edhe është shumë qef edhe shumë i Shumë e vërtetë. Ja kultura ku e mbërrin, ku e ngrit një personalitet të njerit ose një grupi shoqëror. E vërtetë, bravo, duartrokitje për për E unë me qef e kishme e kishme ngu një, një kongë folklorike popullore, a? Prej cilit? Na. A bën baca Mark? Pe morë me lejen pi teje, pi ma dhjetrit duhet. Qyre, Po, më dhjetën e ke baca Mark. Unë u falënderoj juve dhe këta burra që janë këtu, këtu për me ma, ma, ma të madh se Mulla Xhevatin nuk e ki asnjë. E vërtet, po ti je pak ma i vjetër. Po unë po të kallzoj le të më falin ta. Ti 90 vjet i ke po Mulla, po kalon ma i ri. Se ky është keq dorë. E qefi, po du deshta më ta bëj një pyetje baca Mark para se me shku me Celin te të punë. Odat përpara kanë qenë institucion, a? Pse s'ko, a, a po menon që me zhdukin e oda, po zhduket ka pak, po ikë edhe burrnia. Qyre çka po thom, se ka pas oda, ka pas kulla, nuk janë çift, nuk janë një. Oda është një kat. Sikur oda ju një në që thirë. Ki oda që s'janë konë kushtet atëherë zotnit, nuk të kanë lonë ty me maru shka dush. E kulla o konë dy kat. Kati i funit, o konë mu gjitë shkollëve, o konë për kur të vinë musafirë, se mas forti me kuajën e mi qitë këtu. Edhe kur ardhshin musafir, ai që kish mi u bo hizmet se menen e bajshin ata, thojke hej zot, inshallah nalt naj musafir me kali, nuk vjen me kali të bardhë. Pse më shko të të bo? Thojke se kalin e bardhë duke gjithë natën e rujt, se me bo me ra ai, e mu zhy, e mi dali zhy për dere, nuk guxon me, nuk, po. nuk, nuk guxon për në bazë traditë shqiptare, nuk guxon me qitë. E qëto sallonet që kanë dole, po menon që ka hup ka pak burrnia? Qyre, sallonet... Se tash po rrinë gra, gra e burra bashkë. Pasha Zotin, tash po rrinë dhe me të kallzu shkurt, pa rrena hiç. Unë për veti, nuk muj mu knaq muhabet, kur, kur rrinë gra e burra bashkë. Po i ky, qatë punë mërzi ka prit leti, Të ke që po të vetë. Ti tash marra ja qefin. E pa sa që vetë fule. Se unë shka po thom. Kulla, për shka i kanë thonë kullë? Nuk o konë veç për shpinë e vetë. O konë për vllazni. Çdo zjafet, çdo dasëm, rast vdekje, zotruan se kush ka le s'ka çare pa dek. A e ka kulla lëshohet e madhe, nuk lëshohet e vogël. Krejt i ka krytu qaj burrë. Pleqni kur janë do, filan odë ke me shku, te filani, te lala, te kulla e lalës, e ka kullën e mirë, dhe ven i mirë dhe na pret mirë. Me këtu janë kry atëherë. Për shka ka met pleqnia, e din ti, pse ka met? Ja. Qyre për shka o met pleqnia? Pleqnia o met se kjo është para Gjergj Kastriot pleqnia. Populli shqiptar që ka. Po. Na jemi konë shqiptarë. Mu bo një keqe, o du shtetit. Na shtet tonin s'ke pas. O du mi çu të tjerë, të ata të hujtë. E ata me dënu për shefin e vetë. E tash e kanë bo populli plan, edhe kanë qitë, se bile o konë një firmë qëtash e notë, ka thonë vetë Skënderbeu, thot, duhet mu njoft edhe duhet mu përmend Kanuni i Lekë Dukagjinit. Se i ka lidhë senet. Nuk i ka lon popullin me bo shka dojnë ata. Se një njeri trim në malësi, ka mujtë me sunu atë vend krejt me bo shka dojnë ai atje. Përpara nuk e di që ku janë këta ma, se din ma shumë se une, se për një njeri të mirë nuk o vra veç një njeri, po dy e tre. Se ka vlerë, o konë me vlerë ai. Po Gjergj Kastrioti i ka thonë Lek Dukagjinit, ki me pru vendim, ai o konë ligj, kanuni o ligj, i shqiptarëve o konë. Dhe na e kemi pas tri, më falni ju, kanunin e kanë qitë shqiptarët. E sheriatin, Turqia, nasipin e kemë qitë vetë. O, qashtu, leshnohet. Shka o nasipi? Nasipi nuk të len ngatrresa, po të dënon. A po më kupton? Haxhi Ramoni e akuzon. Ha? Haxhi Ramoni e akuzon. Po unë vetë jam. Mu son të ko më ma qit një dënim gjena më E dhe po të mia, më lazimoti na një më to. Po. Unë nuk ti më konë, a konë qështu. Po. E këtu për shta kanë me. Më falë se pja marrë rënin ty, nuk më se fort me zbo. Ja, Haxhi Ramoni pat me thonë diçka për për çtë u da që po. Hajde. Në sallone që po rrinë bashkë pështjell burra e gra. A ka u burrnia për qatë puna për çka? Unë po ju thom e kom shpinë në Pejë, që aty në Fidanisht, kur kem nisë me punu shpinë, jo marrë vesh me djem me ma da odën. Për ka se më intereson çka boni. Dhe po jau jap fjalën aty ku bohet bërzihet çorba, njëherë në muj a hi a s'hi. Edhe sot, në koft që kom musafir dhe një shumicë kom, kom mos koft e kom televizionin, edhe telefonin edhe rri me ta, që ashtu jo, familja duhet me pas edhe ajo lirinë e vetë. Ti si zot shpije kur rrish në sallon, dije që e ke prish atë atë lirinë edhe të grues, edhe të resë, edhe të tona, se edhe ajo do me pas atë lirinë, S'bo lazëm ti me kqyrë si pe përzie kafen në xhezve, s'bo lazëm me kqyrë si po ta bjen, po kur ta bjen, bjen si re edhe çka ka ba atje nuk po të intereson. A, a është, a është tradicionale, po, po a është mirë, duhet me ndrua edhe këtu. Duhet me ndrua, të, se tash jem bo të tonë, një e dy edhe s'ka, dhe s'ka tjetër. Uh, unë e deshta me, me cek po. edhe një, një element, çdo fëmi kur lind në këtë tokë, Ai lind me grushta të mbyllune. Vjen me dorë të shprast. Qatë moment që e çojshin në shpi të përjetshme pa marrë paravesh kush është, duhet me ia shtrëngu duart edhe me e çua me duart të shprasta. Çka po jet në atë vakum? Ajo është tona meritat ose punët e një njeriut. Tash unë e kom fatin e madh sonte, që jam mesin e këtyne burrave cilët një javë ditë me nisë me jau njeh meritat, s'kisha mujtë mu ardhë në skaj. E vërtet. Po, ja kom rrit veti kraht pak edhe që po më dhem ky krah, se jo mes... Mos ka rrejë more gruja se thujnë? Mos tre... Jo, bre, ajo me më sha, po më sha, po më rrija. Jo, në më krojnë se kipi gruja. Jo, që ashtu që Se thash diqysh të folë për burrnie më. Edhe kjo, edhe kjo është një, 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 një vërtetim që kombi shqiptar ka pas traditë, ka pas ku mu kap, ka pas veprimin, edhe kjo nuk ka mu ndalë. Por, unë e opet pe përsëriti shyqyr prej Zotit, shkollat janë ardhin në kulm, A po i mësojnë sot, a s'po i mësojnë, nuk e di, po po shkojnë në to. Edhe nuk mund të më thonë që jemi analfabet, e këto tjera sendet të të vinë ashtu që është mundën me ardhë, këto Mulla Xhevati i ka për gjithdicat i na, ne na e vinë do nevojli që s'ka në rrugë tjetër. Mm. Te këto vjen për këshillë dhe për nevojë. Është njeri që i jep edhe këshilla edhe nevojë. Që ashtu që dhashtë Zoti e rinia jone e kupton ne ne duhet nataliteti. Ju rini, numri i duhet shqiptarit. O ardhë ajo mi shqiptarit, vetëm numri. Këto tjerat për bukë kur kushtë të dekund. Numri ne duhet. Mushtu, bravo. Lol, dishte me thonë diçka para se me, po? O da salloni. Po. Unë nuk e di ku ka plak që ju ka pri shoda, çfarë do qoftë aja, e ju ka maru salloni e ka i knaqun. Unë nuk maj men as një plak tjetër. Po, po du me tregu diçka, një ngjarje temen që e tregova një rast, e që më reagoi mixha jem Rapsodi, Ali Krasniqi, Po, për sa barë ka qenë prezencë në fshatin e tij, na ka musafir aty, unë po them që a di pse e kum ba odën e Lalës? Se s'po më nga kërkush sa ty ngu edhe shkoj në teme dhe s'kanë qare pa më ngu. E vërtetë është që. Shkova në sallon, a di çka më tha gruja? Këtu ke ardhë në sallon, Tha këtu gruja sundon, baje naj dru e ule që atje në qosh, për burrni zotit lashnesh. Bravo! E mixha Ali m'reagoi, tha jo nuk jeni pi jemi që ta ka bo qështu, o hajgare po boj mixha Ali hajgare. Do me thonë, salloni aty ku edhe gratë. Salloni ule që atje në qosh, po. për burrni. Zotit lashnesh. S'kena për cili. Sa herë kam një fjalë Ashtu i muhabet Se guri i ranë shok Peshon e vend vet Ojsha i lumi aj Që më shtu në mërgim Kurse më ka shku mendja Isha kon gabim Kusha në gurbet Atu i kush e pin Keqen po i pak paret Zor me u kthye n'shpi Mundin e takatin Vaj kem lanë ven tuj Tash jem kthy te shpia Po s'po i vy kërkuj keq o shok, mos me u bo rehat. Gyrbeti shkone, ven me bo e seri, me t'i prishun nervat bo, e me bo gjysh njeri. Osha në gyrbet, atu i kush e pin, kishen më i pak paret, Sa me u kthy n'shpi Mutin e takatin Ku e kem lanë ven tuj Ta qem kthy te shpia Po s'po i vi kërkuj. Keshet më i pak paret Sa me u kthy n'shpi Mutin e takatin Po i kem lanë ven tuj Ta qem kthy te shpia Po s'po i vi kërkuj. Goja gjonë. Bravo, faleminderit shumë. Baca Mark, Puna. e lam diçka, një fjalë me thonë për para se me shtru sofrën sonte. Qysh dush ti? Shtreja dorën. Dorën dik. Dorën, dorën ta dhash qështu porzit, E, qështu në fotografi edhe ma qiti për min qështu një për Edhe një. unë ta qita qështu. Po çka do me thonë kjo? Kjo çka thot kjo? Kjo thot jemi vllazër. E vërtet. Vlla me ke e vlla të kam, i jemi je, i yti jam. E vërtet. S'ki ku më çon, ku të çoj s'kam. Bravo, e Shtrije vërtet. dorën, pra vlla, besa është, kur mos mu përla, besa është, mos mu nda, të mirë të keqe bashkë me E vërtet, bravo, bravo, do të kishte për pasë bashkë. Shkojmë bashkë edhe e ndrojmë pak atmosferën, e shtrojmë pak sofrën, Mi nderu këta burra se sonte na kanë ardhur. Faleminderit. Po. Na unë jam ai që të falenderoj shumë për thirrje, për ftesën. Faleminderit shumë. Edhe i falenderoj këta burra se më qiti rasti se thëshin këtu në herë Bostoni edhe Plaki nuk ka të besë. Se, more, se Bostonin me lon shumë, prishet. Piqet tepër. Po piqet tepër, bëhet bosh. Plakin nuk ka besë. Se se din sot e pame, po nesër jo. I është një pame aty në katunë, ishim vllazni laki krejt. Na atje vllazni laki, thojmë dy parë, po, kur po. bojmë dallim edhe me, me fol dikush në E vërtet. Nëse lejojmë as mik, as kërkon, hiç mu përzin ato. Edhe po na fotografon njoni. A di me këta? Po, po, ai fola. A thonë jem të ditë, për shka e të na fotografu. Tha pse? Tha që ta ishin një 4-5 pleq aty. Që ta pleq, i e të ditë që nuk i shoh tash më të më të bilit ti kam fotografu. Ja si kujtim. Po, ja si kujtim. Jemi këtu bashkë me Bacën Mark Hoxhën, Haxhi Rrahman Lajçin edhe Bacën Ismet Zboshku në këtë Odë të improvizune, apo të pëlqen po, ambienti tash, e banë mud. Faleminderit. Na kjo është tanë sallon s'bën me nejt, e patëm si sallon e banë mud. Ja, kjo, qënë, që kjo është ajo që përmendet për shqiptarinë. Pak, pak e vorfër sofra, ja, po, ja, me që ato që na kanë qëllu. Ti çka po të thamë se sofra s'është e bosh në kurrë. Po, po, në aspektin e ushqimit e kam Unë e di si buk, kryp, edhe kep, Kotër domi e maj men mësu. Oh. Këto janë senet. Burri nuk i këshyrë muhabetin, po e këshyrë nerën e burrit ku ma konë, edhe çfarë nera ai ka vetë, çfarë po i len atij trulli, atij mendi. Hoxhë, a, a mund është me na përshkru një rast interesant që ju ka ndodhë gjatë, gjatë pajtimit gjaqeve, ose edhe kështu gjatë pajtimit familjeve? A ki një rast interesant që ju ka ndodhë? Sadri, tana rastet e kanë atë specifikën e vet, e ka karakteristikën e vet edhe ka e ka atë peshën e atë vlerën e respektit, po tana tana e kanë historinë, po kanë historinë e dhimbshme. Se njeri kthehet në motive, kthehet në ngjarje kur i ka ndodhur, edhe e merr e merr shpirtnisht e merr, përcillen me lot, përcillen me vaj, përcillen me nervoz, një senetron ato. Domethonë, çdo rast e ka historinë e vet. Jemi në gjendje për çdo një rast me fol, ndoshta kanë një orë, dy orë, po janë raste të dhimbshme, raste të rënda. A ka pas raste kur ju kanë kthy hoxhë prap? Po, ka pas raste ne kanë thy dhe prapë s'na kanë kuptu herën e parë, dytën, e tretën, ka bo vaki kanë shku. Po ju s'jeni nalë, deri po, sa? Po, absolutisht, ne s'jemi nalë. Edhe s'vyn mu nalë. Edhe e kemi princip që edhe nuk nalë. Pavarësisht, edhe ne fjalë që s'na pëlqen me thonë, po ne e kemi princip, jemi, jemi të përkushtum, edhe na nuk nalemi deri ta realizojmë qëllimin, deri ta marrëm dorën e pajtimit. Haxhi Rrahman, qysh e kanë rujt besën përpara, se ka pas, domethonë edhe besë, para se në fakt kur s'jem pajtu. Po, qyre Masa ma që të durin, së të Të faleminderit. Po. Puna e besë është, thohet një thonje e moçme sa toka lua, besa nuk lua. Besa dajmi da dhonë me dërzonë. Mm. Dikush personalisht që ka dhonë kurkush kurkujna besën, po shkua dikush qaj ndërmjetësuesi e ka pas edhe peshën e vetë, që ati që ju ka dhonë besa, ti s'ke guxu m'ia thy besën. E vërtet. Edhe, edhe ajo, edhe sot, edhe sot, mo pak përdoret, po edhe sot është që ashtu, qaj që jep Mulla Xhevatit besën, ose bacit Mark, ose mua, ose ty, ai qatë kohë, o konë me kanun e lanun në një, një pikë cila kajherë na keq përdor, që ka fundi, ai që e ka marrë besën e kanë shti, më shkua me ja falë, dy ditë, tri ditë besë, se pi tri ditë nuk ke mujtë me ja falë. Po ajo konë me prapavi 100% që ka dash me, me, mu hakmarrë. Se jo, besa nuk, nuk, e, ka edhe sot, por besa edhe atëherë edhe sot janë dhonë për, për raste të randa, për varr, për gjak, për rrahje, sidomos ku janë konë të lidhun miqasia. Sot këtyne punëve pak mo pak po e pet rëndësia, pos bese gjakut nuk po, nuk po, pak po përdoret. Mm. Haxhi Rrahmani e potencoj më herët Lëvizja Pajtimi i Gjaqeve ka punu në pengimin edhe eliminimin dhe zhdukjen e gjakmarrjes. Edhe si, si, si masë preventive është besa. Besa është një normë kanunore, një institucion veti, që i zbut gjakrat, e flladit shpirtin edhe një parapërgatitje për falje. Dhe falë Zotit të besës ndër shqiptar, është rujt kjo gjakmarrje edhe njerëz gradualisht kadal-dale me besën, me një vjet e dy, tri, 5, 10, 15, pastaj vjetrohen rastet dhe kadal-dale vinë të kuptu, dalin gjeneratat të reja të shkollume edhe vinë të faljet e pajtimi uniteti. E, a bën me shfrytëzu rastin sonte, masi jam konak temin, po. edhe une pak a shumë, na e kena bo si, si lloj, domethonë, skenari në emision, po na e kanë marrë për e me njerëz me një farë motor sharre, që që punon ai, është një farë maklaudi punon me motor sharre, po, po. pas marrë, e na ngatru pak, Haxhi Rrahman, edhe sonte po shfrytëzoj rastin, po kam qenë mu pajtu edhe masi jena para bajramit, edhe mi kallzu njerëzit që s'kem kurgjo burrë. A bën me thirrë në telefon? Hajde. Qysh jo. Edhe na do ta presim maklaudin me, me gjithë dëshirë. Hajde për ajku, inshallah e qirë. Edhe do të pajtojmë sonte. Haxhi Rrahman? Vetë mos harro që shumë më e keqe është e gjamja se e bomja. E, e gjamja? E gamja. E përgjamja. A, e përgjamja. O, mi mroma maklaud. Mi mroma i nderum. A je mirë, a si ja? Mirë, faleminderit, pa kalojmë. E, jam qëtu në emision, jam live bashkë me Haxhi Rrahman Lajçin, Mulla Xhevat Kryeziun, Bacën Mark edhe Lalën, Ismet Krasniqin, e po kena qef mu, mu pajtu bashkë, po vjen sa ura pi, pi Komaronit, burë se po, po menoj njerë që në rrugë për i me edhe. Mos i pas ke thirrë që ta burra, burra, maj kokën, për 10 minuta të ki. Hajde mirë. Hajde Po për tani jesh atë mirën. Po, unë i respektoj këta burra të maj, e për 10 minuta të ki. Hajde, hajde, nera të rrugë, hajde të të vishte na, na po bojmë muhabet, hajde. Hajde, faleminderit. Po, më thë, po, më thë, unë, më thë, unë jam të ki. Hajde për ajku. Hajde shumë. Hajde, e ja, për që mira. A do një Po, mu bro. bo paqe? Po, Shtrim dore mos me pas as të kom... as motora, as kur. E ku janë motorët? Ja, s'ka mo. Ja, s'ka. Qyre, Po, pa zaman? kur të vjen puna të pajtimi, Aha. kur nuk përmenet fillimi që shka ndodhe, shka u bëhet, ato janë përfundu. Ka ardhë vendimi të poqë. Mirë se erdhe. Mira se Mirë ja. mbroma. Shpejt ke orë lloje. E se do na më shumë. Ja, ja, mos e çoni. Ja na kemi llokër pas ka burra të mëdhaj. E, mos e çoni. Po qysh vëllai e brak të festës. A po ju fol? Bajramit. Mos më rrugë. Mirë se ke ardhë. Të rritë mira. Respekt për dy. U po si marr. Po urno, Si. mirë se erdhe. Ërnosh, qështu du të më konë shqiptarët, Mirë ke edhe një. qështu du të me dash njëri tjetrin. Faleminderit shumë. Vendos pol pol jo jo dy Trujt sane Zoti. tjere. Si e mos jam. Jemi. Ma bo, jo, se e kom pas një defekt. Se Leon, a jemi si je. A mu jerdhe? Haj. Boll me zor, po. Vallaj, s'pa di se Ja, jep ja dorën. Jep ja dorën. Ja, ja, ja. Dani se kanë më na pajtu më. Ka tjetër. Ja, valla. Po çish më keni me kur po bajram mos ta do të vesh. Pak lëm të voli mu. Hajde, ta zgote, pa ta zgote, hoti që në burra se më karanu fort. Po të kallzoj, por ma ka marrë matori, matori për mua që shka se jetoj, e maj familjen edhe kur. Ani sonte kena më kthy, ani dhe se ja kthej. Po thoni jo, unë ja zgoti dorën edhe pse e, Ja kemi pajtu këtu, s'ka rënd durës, po apo a na ke prunë ai me shabura nesër. E, është Kurban Bajrami, unë Kurban Bajrami, unë ja bi kingi gjithashtu. Tu rrit ndera për Kurbanin. Kurbanin ja bi çysh. Faleminderit, Ernosh. Hajde për ai këtu. Ul, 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 Faleminderit. Hajde mirë se të bje Zoti. Unë shku me prunë. Shko dhe shko për edhe. Po shko mo. Sa hora bi për Hajde, hajde, hajde. Faleminderit shumë për Ernosh. Hajde, bina, bina, bina me Kurbanin. Ja, ja, hiq. Valla, u ka zu burrë, tha, në i di Kurbanin. Po, e rrit ndera. A që Ramat ka befasua? Kjo është edhe një, edhe një send cila po kallzon që na kem traditë. Por kur e kishe e qitë në peshore, a je morë fajin se e, pruni, e preu kurbanin. Do më thonë, ai ka fajtori, une. Bravo, do të Ja, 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 më më zrës. Ja, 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 ja. Për shta janë dy por ples. Se? Kur plesnia s'dohet me një por. Dy por ples. Që që të me pru gjallë, Tu, tu une. Që e pruni kurbanin? Që të po më re? O, ta zotë. Bire, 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 shu jetë se të koment. Interesant. Se festën më të madhe në jetë. Arnosh. Bajramit. O, hajde, në haru koft, gjithë dhe popullit shqiptar. E inshallah për çdo vjet. O, do më na, do më na prijë sferë. E kini, e kini obligim me pre dhe me hëngër bashkë. Kysmet edhe me knaqësi. Tu rrit ndera. Që shko për E për herë E do dikush tjetër. Ja, There, there fitin ja, e tash, ja, ja, më sekund. Masane, Masane, ja. Masane. Ky, qëre, ma modho fjala se puna. Largoj, largoj, largoj. Kur tepet fjala, Largohet se do. Largo, largo, se po të bëj. Sjeli, Ço, sjeli, ço, sjeli. ço, ço. hajtë më shko, dhe. Fitin në qenë në mone, fitin. Ja, më bu, më Fitim, sekund. më shpën ai prej, vlo. Ja, për më sekund, më sekund, për më se prej, për Hajde u kry. Kry të rizu. Unë kishte vitat. e kishte. A, pe merë sa to ulu? E, e vjen që të ngas po. Pas unë e kishte. Jo, Ja, unë, ose dil që atje nga gatë lolës, mes lolës, burr. Daj, losë jena të fort. Ka dalë lolës. qëre, ja, ja, E, qiko. edhe një, edhe një kem pa rregullu. Haloju dy, morë ngry kësini. Jo, bro. E, unë nuk e kërkoj se plesh ku shkujnë në nërës. I qesin ata ma hongër me pi, thot, pa ma folë, që to që e morë, unë se preki këto. A unë qështu mura? Kjo Shumë e drejtë, që të bëja bojmë. Edhe qështu më. Apo unë Pa ka u se po folë, dojmë me na pa pajtu. u morë në kjo dy, Dhe që të... Unë ka të me, burr, hajde. E, e, ju pa hoburë. Unë ka të me, burr, unë ka të me. a t'i tham dy Po nëse fjalë. që të po kam Se dy fjalë po t'i tham pa u morë në kjo. Hajde Me to ta hala. fjalë, dojnë më na i thonë çta Se burr. s'ka, se s'ka për të thonë. Populli shqiptar, lumi ai lumi, se e ka mendimin e paqë. Se nuk ka njerin botë që len, rritet, plaket, pa bona, i ka bim. S'ka se ka të mirë pas kemi. Kërkun s'ka. Po? Mirë, po, kjo, e juja, mo të ka dhu një herë një mas pari, si shqiptar të vërtet. Dashtën për gjakin tonë, pa dallim shka jeni në një veti. Je të ka dhu nërën si edhe në pas gabu, do m'ja falë. Edhe, ani ti faleminderit, rënosh, pa ta hatri bura bon të në senet. Edhe ti, qaj si e ban që to, o ma burë se na. Ah, bravo. Qështu Do o? të thonë ky, ky do më fol. Edhe e pranoj gabimin se kurboni po të më prej. Ja, këtu, këtu s'pajtojmë. Pse? A Ja, gjera mund ja, ta unë e kam atë, unë e kam atë kanunin tem, ligjin tem e kam unë. Ky na nërej ne tonëve. Ky na ka respektu, na ka respektu, na ka nderu, për nder a, të ky besës gabim për s'ka. Bajramin, po, po. Ky o të bo faljen, se nuk o, qysh hem të bo faljen, hem ka gabim, ja. E që shkojnë ato procedurat sonte, hajde ti bojnë atë që shkojnë Që që pajtimin. shkojnë, Hajde. unë po të kallzoj që shkojnë tu, se ky ka vyt me orë me dikon që ka ka orë të ena, me një njeri, tjetër kush. Po ka orë me fitimi, po shkojnë me prej tash. E për, i mund po tham që shkoj, se kur ta paraqitish këtu, me ditë si që ata njerëz, i pas kanë ditë renën, pas kanë ditë rregullat, pas kanë ditë shush ndeshën, pas kanë ditë ato shka bëhet, Këtu jem edhe barabar. ai vetë i dyti, ky. Ky të thonë, o burrë, mos më ço. Ky pak do të me bo lesje në fillim, a je tu kuptu? Po, Se s'do marrës bëhet qështu. Po, këta janë marrë vesh me ra në plak, Po. edhe kjo, kjo procedura më hershme a ndalë. Këta janë marrë vesh me ra në plak, na jem pleq edhe E ke pru vendimin që i mund rështën me veti. Na dojmë tash para, jo dy, para ne tonëve po. në shenjë të respektit të festës së madhe të Kurban Bajramit, që është festë e sakrificës, e flijimit, festë e bashkimit të unitetit, edhe Mak Llauti për hir të Zotit e për hir të kombit, don m'u bashku me, me Sadri Ymerin sonte, edhe na ka nderu, edhe ka dëshmu se në këtë tubim ka qenë edhe një kurban që e simbolizon sakrificën, unitetin, bashkimin, dhe ne e falenderojmë për gatishmërinë, për burrninë, për nderin që ka gjetë kohë sonte, edhe me na gëzu neve edhe u publikun se sot po e shtrin dorën e pajtimit bashkë me, me Sadri Ymerin edhe misionet tona ta kenë mesazhin se ne duhet të pajtohemi, ne duhet të ulemi si në sofrën e përbashkët. Kjo sofrë ka simbolikën e bashkimit të unitetit të afrimit, edhe na nderova edhe këtë sofrë, edhe këtë këtë muhabet, edhe këtë muhabet, të rrinë qofshin në respekt. Rrofshin burra si ju. Ne ftojmë Faleminderit. pa hup kohë që ti me çu me zgat dorën e Ja, unë kisha pas një propozim pas ama. Hajde. Axhë Ramoni thash mos pe dënon ai sa këto para se. O, më Se ja ka zano pe dënu. O, o, më ka mund atë orë më dënu, a? Jo, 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 ka dalë ky e ka qitë vetë kajtën. Unë as që ky, as që ky, as unë, as që ky nuk e marrë me interes. Jo, i shumë. Ne e marrë me bo mirë. Ho, ti, ti, ti e ke krye punën tënde se tu ke ke pru kurbanin, ke kërku edhe falje, ke fajtor edhe s'ke fajtor. Ju dy sot s'kem problem për asnjërin e për tjetrin, kem një lavdi për njërin dhe për tjetrin, si burra cilët e keni kalua një të pa marrëveshje, e cila nuk o konë bash pa marrëveshje, tash po thom seriozisht, se shumë kush ka kujtua që jeni bash kallm ju atë at ditë, Qysh bes po të vjen more, bre, s'ke ka orë për atë. Edhe kjo, edhe kjo, kjo, po, edhe kjo, edhe ku ti kish po, bles, po, mos i i nënçmon këta. Nuk guxon ti mi prek ato. Edhe mulla Xhevat po çoje ti mi u marr. Ja, para, ej, kisha pas edhe një propozim. Edhe Lola se unë e kam si shok, thash mos pe dënon Lola në sa. Lol. Çka më dal për ato me motor? Unë me dënu. Ta të bile me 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 na litër ula me sa. Ja, ja, kë s'ka vend. Na motor bile më fort. Për për kundrazi. Jo në Sadri. Për bani më na nderoj. Ti do faje ke bon. Vëllai ju ka korruptu. Po, Vëllai ja vëlla është puna që ky e mbuloj krejt atë keqe që e keni pasur. Me një kurban, Me një kurban që e pruni sa ma madhe sakrifica. Vëllai e kam një qoran pa e afru, mos më shtëri se vëllai dal jam. Shkon e merr qoranin, po nuk zë ven mu ti. Nuk zë ven se një vi bohet atë, jo dy vija. Po kom pa ule më Vëllai e kom. Po Po në ndërnis, në bukë të urin nuk e presh në besë. Ta, I këmë me hungër me pita, është mirë i vesh, i që i në plesh këtë punë, këtë dhënë edhe që erë hesapi sot. A, a pengon Haxhi Ramonin edhe Hoxhën, se po dojnë më na, më na pajtu burra, po pajtohemi a ju? Jo tash po s'ka, pajtohemi. apo pajtohemi. Ja, po dishim blesë, Ajo hinë so. Hajde frajku. Qori. Çu burr. Jo, Se jo, duhet po ka mu çu. Njani, njani, jo, jo, kapi Po dorën shka kanë bo dorën. festat në Ja, Po ja, lazëm ja. në të mu çu. Rroshin blesë, Qore, në unë rroshin. po ju tham kështu. Hajde. Del ti sa nena. Dorën e djathtë. Ashtu. Hajde, një tjetër, hajde mu pajtu, po në halal i Ne- një. Halal ku burr. Hajde, qofshin në rrugë. Sa- Faleminderit për motor, do të vite. Po faleminderit burr për motor. Po ku me çaj çaj Mirë, jo, nuk e mirë, prunë. mirë. Haxhi Raman, Oj, apo mund më çu? po, Unë ime, Hajde faleminderit shumë ja Baca Mark. zoti me të mirë, e me nerë, gjithmonë Faleminderit dashni. shumë, faleminderit. Edhe qore, me sontën, ju kur farë Haxhi Raman, fjale apo do më na të pesa, pajtua? kur Po, s'keni me pas kismet në mirëti, po keni më konë edhe ma dashtën që jeni konë Vallai përpara. kam jam majt fjalën. Erë nështë Apo tani. apo pajtohesh ti sa ura? Dorën, për hajru kjoft. 100 vjetën nofshi fjalë të tjera mos i pani, mos e vjedhni njëri tjetrin, mos e rrajni njëri tjetrin, mos e shkoni njëri tjetrin, Po po çat motor se Motorin, ama ma kthej ajo. Hajde para ku. E ke hinë mes burra mo. E ke lyp. Edhe litër ule më vjetë ishte. Shjore, a pe sheh. Edhe edhe 5 litra benzin. Hajde. E, o fitim. Mune bre çat ken, Allah ila, shka ke. Të më falni se se jo. Po, o fitim E Berisha. kom thyrë se të krahe. Veta kom. Epi, epi. Hajde, shko, po, shko, shko, shko. Hajde, hajde para ku. Na në rrugë, bo. Jo, vallahi. Faleminderit, faleminderit. Po lera e rrit. Dy barë. Po bre? Që sofra, jo nuk o e mushnje. Po e di shumë që Sadria se Po, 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 me shtu ke le valloj. Po, bro. Po, valloj, e të do të rëkit e se e pronë valloj. Aj, shpejt u poq. Mirë se keni orë. E faleminderit. Po, Bajrami, o vllazni. Po, hoj gjithë. Një falënderim special. Për hajë. Kështu kthehet. Kështu kthehet, po, qashtu. Po. Që? Që të dha një që atë? E, ti bjo, bre, ti bjo, atje të në tavolinë që aty ata tjerë të tullën të të Gjeni ato që atje, bën e që nuk ka lidhje? Vallaj, mu me ngu që to tjetën se bje hiq. Ja, ja, që të që të shtonë në duke, tani, ani. E, po, të kur Që të fitim, kam qef, jo me honë. Era të rritë, fitim. Që se po, jo po mirë. Hajde, ma thotë, nuk ka të besë, tash të pajtu. Hajde. Faleminderit. Që që to më thot, ullë nga të besë, du me bo një falenderim të veçantë të kamera. Ja, bu. Një falenderim të veçantë, deshta me ja bo. Po. A më lejoni t'ja bëj restoran Bojonës për një përgatitje të jashtëzakonshme që gjendet në Gjilan. Kush doni për Bajram, kokin gjatë, mirë, dhe më thonë qështu kur bona, mundi me shku me porosit atje, faleminderit shumë, do të gjitje e mollë, kësha pos qef se, në të veçantë. Edhe mobileria e Ljueda që me ka rregullu skenografin me më duk si juhet, faleminderit shumë. Bujrëm burra. O, të rritë. Ka pak, doni me hongër, o, Po du me hongër, jo ka pak, po ka sa të mundim, por puna që... Që ata të përone tash më Jet, jet sa dush edhe për ta, bo. Një kindë. Bujrëm. Kisha me thoj mesazh që O, me ne t'juj. Hajde, Hajde, hajde po për ti, ajko. po ti, Ku, hajde për ajko. Ty që tash më shumë ti ty të shkon mesazhi. Po, të kena Po, ti. vllazni. Unë. Po, Bajrami. O, hajë paç. Ja dërë babës, nonës, vllavët, mikit. Po baba në pas rrejë. Bujrëm, Lon. Pasunia, pasunia edhe të i babës. Po miki, në pas bërtit basone e sen miki, si kish punë darsëm. Hape vllavën për qafe, është ditë Bajrami, bëne për haj Bajramin. Si Rënosh. Ditë e shejtë. Shumë e ka me men. Kush e ka bo men që, që pajtohen me, me këtë vllavë. Bravo. Vallaj, po mirë, po, paramenani, paramenani da, mu pas mytë në mes veti, A, me se A bako. peshe? Se kish me hongër sonte këtë kish, po e kish hongër tjetër kush. Se shumë këtu në sonte. Jo, dikush ki ma A po vaj. ja bën pak njerë, Haxhi Ramonit, a po i shërben pak. Po, me, me, shumë knaqsi. Ama që aty që atë koshën, që atë, që atë, që atë, që atë, që atë, edhe, edhe, Po e ke peshe krye. Maria, sa shko sa një mirë, se vëlla mos më pas maru, jam ko pesë, më pa Jo, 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 jo. Bujrëm, mos e marr. O, të rritë nera. Pas ke zemër të madhe, halal të kum. Aha, që edhe qatë kryp më ishë. Për Sadrinë e di A që unë kryt, a? Po, më qatë kryp. Kryp. Ma mirë ku ka me, me, me nështu pe, e mu pajtu, e me hongër, e me pi, e mu kënosh me vllazni. Po, nera të rritë. Se këna mu A ki, a ki naj mesazh edhe për këta, e ka një mesazh shumë interesant Basamark edhe për këta të që po shtrojnë asfalt. Vallahi po, bile pa kam qef në kamera. Po, po, pa problem. Se to gut pa të ka zë, se unë kamarak strik, kamarak me punë. Këtyre të asfaltin kësha thonë, Mirë për e vesh, në vllazni, ju Ha? që ta shohë, që të jesin bre. Mirë e vesh, boni Ha? të vllak se jam rorë shah. Po, Thellën e bona Po Allah. mu mu qu. Po. Se kur dënuaj. që që tonë po thu me eka? Po, punë ka mirë. Po, a pe eka që ato bre? Po, bo, se jam ta dushën, jam i lirë. Ah, Se po, thua, që po vë në punë. Valla, po koni marun për neve, ha? I marun, pa mirë se pa hajmë kërbar me lo, se a e disha mesazhet që janë rreshë. Ule, ule ma kllau që të mos jep si dolmi për para. Edhe do kep i, i ka pos dikush dikun, po s'e di. Valla, unë që di, po, ta. Po, a, po, pse s'pi bja, por. Që ta është. Po, a, edhe kep të më na prova? A të më thonë se ka me orë hasapi mirë, se mendimet e mira sjellin veprat mira. Ma mirë me hongër me pi, me vllazni. Po, e vërtetë. Po, se këna muj me... Faleminderit edhe për matër. Qa ki të thonë diçka për asfalt se s'të kum kurrë. Për asfalti, për mi të rëzë, këtë foli kam që me mgu. Hajde. Urat fleshe pa ngujnë. Më lojnë dasha s'po ham ku gjojnë të qynë. Ta jo, këne pas këtë vogël, po burat i pas këtë vajtë. A, ne të rritë nera. Për asfalti kësha thonë. Kur dënoj për me që ta qofë, ta bre. Ta marrë të kyni asfaltin për i prejnë. Oj, me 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 ko. Shaf një shaf ma poshtë jam më nanë keqe, ajo është mbjellë me mizera. Me mizera se s'pa koordinuar da. Katastrofë. Po sa kemi bo? A po të pëlqen sonte, do me thonë jena mledh. Krejt, krejt prej, prej tana fejeve, tana vise, jena mledh të po una bashkë. Po ko ko ma knaqsi. Po që markë kem besimin musliman, Katolik. katolik, edhe hoxhën e kem këtë musliman, edhe jena bashkë e festojmë këtë bajram. Po ko ko ma mirë bre, po shako lidhe feja bre. Është besimi katolik e musliman, më romi jem një komb, një kulturë. E vërtet. Jem vllazni, mu kënaq tu hongër e tu pi, po që kem pëlqen, o vllazni. Po, duartrokitje për, për, për Matlaudin. Po të një për qofë, jo vllazni bashkë, se kur gjasë në jetë manat, që far, far njerëz të mirë, meshëm, do të mi ngu. Po, ha se shkoj mi, që o burë. Edhe në komunë mas me ngu, po, po vaki kesh me Sadri kishëm përfundu. Në borg joni po, joni po, kina kështë mjodhe jo. Valla se ne kishmi zhiju këtë kingjë. Po mirë me hongër kingjë, do rak për mënin. E pa hajko Bajrami, o vllazni, këtë që jeni mrena dhe jashtë Kosovës. O, hajre të gjithë. O, urime festa e kosë, vallaj na knoqi. Po, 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 mirë. E faleminderit era e rritë edhe restoran Bojonës, se vallahi pas ka po mirë, bilahi mirë. Tash kanë me provu edhe këta tjerë. Po ta tregoj një. Po. Një honë i shkon bashit shumë, që në shpi t'modhe. Po. Po i shkon, aja kur e shkon bashit, e ka dit, i shkon marak në flija. Po. Po mirë, po kur u plak u hoq, se u zgjedh tjetra bashit. Po. Po. Tash po i thot kësaj bashit edhe aty në nusë, se bashit, po. se përpara kem qitë ujë me legene, me pëshkirin dorë, me la durë. Me la durë. Që të vonë. Po i thotë Allah hile kur qitë një flija, më kallëzoni në sabah. E të gëzohet në gjithë ditë. Po, po, jam gëzuar shumë. Po. Tu edhe sukara ndër men, kanë qitë flija, po sukara ndër men. Që mund të të hallë, si? Jo, kur është ku të halla, tha, halla po i lanë durt. Tha, shka kem për darkë? Tha, flija. Hu, tha, tash a me hongra, a mu gëzu, cilën me bo pi këtyne. Se unë po ta qërë, a mu gëzu gjithë ditë, dhe tani me hongra. Në po gëzu shumë. E tash, E tash, kur bon kësa ndreqesh, kur bon kësa punë të mira të popullit shqiptar, ti ke hongër, e ke pi, e je njim, e je të në punë ti ke kry. Fali se nështë e zgota, po... Jo, njerë të E ku bo mas luftës një, vrasje ka, po hakmarrje s'ka. Që është një shaj mirë, ku më ndon për të po, Hakmarrje nuk ka. Hakmarrje kemi. Qëta kom veneru, edhe pse jam i ri. Po, po. Për në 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 tavolina, për na bje. Edhe të pallu ma kishte afu, po na pigromi bisedës ma betit. Po, po. Pse ju, a? Mishi, jama që të ndesë ti ki barak, po nëse ka bak, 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 me hile ti ka bak. Po. Ja pallu ma të larta që të ka. Larta? Po, le edhe kështu, le. Po shko det, more po që, që, që. A më një sa dhe që të më. Po. Ka edhe të larta që të, a, bravo. Doktor, do në binaj. Hmm? Na duhen ato dhe Po, mëre? Cili, cili më këllot, cili, e bjam ka një, a pritar me cili? O, s'pritar, absolut. E, qashtë, qashtë. Ja, burë, këtë qëta jo bojnë ngushëm. Masi ja kum fol. Vallahi, kam emocionet mira, pa të ka Masi ja kum fol, në të bësh ka dur. Vallahi, emocionet dyze. Vallahi, këtë të më, baca Mark më ka bu skenën. Me mata. Vallahi, kam Një javë dhe tymi që ka i. I thesha, mos e provokoj, provokoj ke. Dyse, a ban me të vetë diçka? Po, vallahi. Qëri ku jem pleqë të artë? Mhm. Tre që tash i kish tu, dojnë të shni. E ti, e ti katër, ti më shumë ti. E, unë po të kallëzoj. Pse qiten për jashtë në tjerët, e jesin veç ata të katër pleq. Kur mirët vendimi. Kur bijet vendimi, edhe momës me përmen kush kur atëra. Shka e qysh, unë Pa thërë për fitimin në qato. U bo pajtimi, edhe pite e lus, që la momës me morto. Himo. Për qëta e kom pru? O, që të vure? Që ashtu, a ja konë? A Gjeramone e koni thoni që më intereson të kallëzon që i kanë diktu vrasësit për pora, kur e kanë mytë dikane, s'ka kallëzua e kanë diktu, e koni thoni që më intereson të ka pason dhe. Nëse mund të më naj spjegu. Këto, ti e duhet e pare më dha debatin dhe që ashtu është, tash thorit mi, mi, une, Unë e kom përjetua që njeri ka nejt 8 vjetë në burg. Mo ma ashtu pas. Pa faj. Po, kanë po, më kanë bo valla ku mjell herë atë. A zotër një me ku ke punëtor. Vallahi të të kës kam se më lëtë gati se pa pa të në kohë. Po pas axhi. Hajt, hajt. Ta ngujna pasin axhi. Po, po një një rast. Aha. Ku O bo një vrasje në katun, një katun të atje dhe dëshmitarët e pa dëshmitarët, o shkua njeri pa fajshim, pa që s'ka kurrfarë lidhje, edhe o dënua 18 vjetë në burg. Diku 7-8 vjetë ka nej, ka ndodhë një rast tjetër, aty në katun që dasht me e la dikur njëri tjetrin edhe tash e thralla ky vrasësi duhet më bo be. Unë jam konë kryeplak, jam konë 5 pleq që aty, edhe tash, tha, a, Mulla Xhevat, a mundesh me bo be, thot po. Ok, mm. me bo be. Ja nisi situata kërë, kur ai tha, Valla burra, tha, unë s'kom bo be për shumë sende më të mëdha, jo, që tërë po bo be për një, një, një katrës. Për ku do, për gjërë. E eu, unë ndalim në pleqtë. Dhe tash po i thonë babë sina, babë sa ti, asaj që e konë vrasi, thash, që gjalo, që tu ka diçka. Ai baba ka dëshua daj mi da që ai që në burg nuk është vrasë. Nuk është vrasë. Shtins bon vaki që ka diçka aty, po vrasë nuk ka. Thanë, e tash, vallahi, unë dhe gjuvat, më nuk gati, do të më bo be. E tash, unë nuk e kom lejua, Në disa ku kem pas, unë nuk kom lejua me bo be as në xhami e as në Kuran. Ja. Edhe po i thom atina, thash, a do me bo be, po? Ho. Thash, keme pru një djalë pit, me, me vesh një këmish të mirë, mm -hmm. ke marrë para qësaj shpije, keme e bo një birë, me pru një gurë, Edhe më marrë vdes, ho. kur duhesh me bo be, ja hiqish këmishën e atij djalit, e pështillish gurin, edhe thosh në paça hak hile në që to atë ene, zoti ma boftë që thmi, si kur në që të gurë dhe me gjujt atë gurën në gropë dhe me blua me dhe. Ho. Edhe, ai murr vdes, Mhm. U nis me e bo gropën, e pa ku, ku, ku do më ardhë, dhe më ka dredhë, tha, o, Rahmo Binaku, thash, hajde, tha, po me pish besë më shkua dej te shpia se unë jam vrasësi. Tha, njeri është i pafajshëm në burg. Tri ditë ke besë. Atëherë nashi është shkua procedurë. Ajo, ajo, a shteti atëhershme i ka pas do sende që janë shkua shumë shpejt. Mhm. E kanë kap përpara dhe ajo pshela, ajo të orëshua, mm dy hektarë kem, i, i kem dhonë kompensim që ka naja 6 vjetë në burg, por u zbulua dhe ai tona një, o dënua 22 vjetë, ai, ai që, që o ka në burg, është edhe sot gjallë, të tjertë janë dek, Qashtu që kombi joni ka do sakrifica shumë të mëdha. E vërtet. Ka kur të ishe hinë gjenezën e tyne, shumë ka sende që janë ndodhë. Po, a ke i moshtu? Jo. A më folë më lërë? Lërësh, lërësh. A, jo. Këtu ka ndodhë Një rast më të jo kjo. Mm. Shta kanë thonë për para na, dy hasëm kryt një estek. A fol? Po. E vërtet. E. Burrë e gru dhe me. Burrë e gru, ha. Ai e pas ka pa vra njonin pa hak pa hile. Edhe ko kanë konë natë mezë, kur i ka ro push, do flonza. Kjo është e mëshme, kjo në histori, të ndash me të kalzu, Në Shkodër e kom një këto. Edhe janë çu flonzat për pjetë. Ky e kish morë pushka ishte vdek, të dosh me dhonë shpirt. Ha, ma net po i flonza e po shalon në maqit gjakin tem në dritë. Qërë tash ku dalim sa enë. Edhe ky janë nisi të kesh, ky zi kish ra, çka kanë me si të ndrit flonzat, ku i kanë, çka kanë me bo ato, ku i kanë me shkuar. Edhe tash ky, këtë ditë, Mas ditë, e shkun do ditë edhe nuk u ditë kush e vrau. Hiç, ditë pa nej, s'ka, s'dihet. Ky të udhëtu me grutë vetë. Po. Ku shkoj të qaj vend, që e kish vra, apet ato flonza u qunë havo. Se venin aty getë. Kur u qunë ky, i shkoj buza në gazë dhe keshi. Gratë edhe me bomet të fluk, nuk i mi ka zurë, në do të me rre me mytë, një unë të të dyja Gruja. Ja, po dhe, thot, po është zotë për shka kesh. A bërë gru se sa kur gjo kjo është më dha kesh. Ja, pasha zotë, se më shënë. Thot, grua, di për shka të kesha, he. Thot, pasha zotë, të që ky vend, ku qunë që të thonza. Po të e kum pa vra, unë një. Njonin. Oh. Njonin. Thot edhe, ja u kalon amanet që du në thlonza. Se më ma qitë gjakin dritë. Tha për së ta kesha kur u qullë, tha. Shka din do. Ta shka bon këtu, druge ku shkoj të shpia, mas dy jave shkoj në gjinit vetë. E thoni gjini edhe ju. Po, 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 të vetë. Ja pësin vetë gjinit vetë. E, ku shkojnë, i thot tonë vetë, qështu, qështu, burë jemi, kishë bo njonin. Erdha ja tu se tash kur del për 24 orë, mo zor mo. Mu këthyja, ja. Jo, edhe erdh puna si, mi dol në dritë edhe mu gjetë kush është ai që i ka vra. Mm. A du kuptu. Janë të raste, janë bo të shqiptarë, shumë se jo pak. Po, lumi ai lumi, si është i paqë, se tërë ku ke bogjën. Pasha Zotin, po të baj be une, se gjithkush në atë fenë vetë lutet. Dash edhe gurin, bane birë të ra, me gujtë do, se se ki zemën e mirë, se ki zemën e pak, kote. E ki, e ki edhe një interesante, Vëlla Xhevat Marki e shpjegon shumë mirë, Baca Mark. Falë se tash më Ja, shko dhe të mërë burë. Baca Mark e shpjegon shumë interesant, kur një hoxhë, ka shku e ka, e ka po, pagëzu një, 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 një fëmijë. të vogël. E ka, e, e ka një ngjarje interesante, po. apo në shpëna e thonë sonte? Po, e moj bre, po. Po ja, ma zhenin edhe këtë ynë, unë kom që ta mi një marë, po. Jo, jo, Ma i vjetri jetë, ka ro hise. Po, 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 ani faleminderit për respekt e për nere. Kjo është e vërtetë çka po të thom. Se është edhe e shkruar në Shkodër më shkruaj gjon. Hari Shkodër. Mm. Një pasunik i madh një shteti, ai pasuni bën. Edhe i paska pa lenë një djali bu. Mm -hmm. Kur i lenë djali, ato shtetet anena, sukur femnës i ka linë, sukur burrit, ka dhonë kanë pushimin. Oh. Po që ashtu e kishën ati. Edhe e hapin pushimin për dy muj dit, jenë pushim, oh. e të shko ka du. Oh. Ta edhe punë të veta, punë të mirë, anin po vetën, do ta shkoj me shëtitën pak, mas një dy javëve, të i veç ashtu, po mërë, shkoj, hypin në anije, marrin harxhe sene, krejt me veti, që u dosh për ta, ta s'ka pas nevojë me marrë, ku. Dhe i ka pas të aty. E vërtet. Edhe të hec, hajt, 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 të shku, nisë i smut djali, djali vogël. Gruja i thotë që zot, nuk o të pi djali edhe smut, o të gjimu. Shka bojmë, ne jemi midis deti, thotë qyr afrohe, dikun ku të shish, naj katun, naj sheher, naj diçka, afrohe anin, e të afrohem, nashta mos gjojmë naj mjeka në kona. Thotë po, he moj gru ky, se më falni tash se po baj dallim që të pak të feja. Na kemi besimi katolik, si pa u bo i madh djali, tri javë, te pesë javë, po e bon edhe gjashtë me pas larg kishën, se du të me qu me pagëzu. E vërtet. Edhe me shkru. Qashtu është, po. Aty shkruhet emni, mbiemni, qysh ja keni ditë emni dhe kujna o qysh e krejt. Ku shkojnë aty e shehni, parë si sheher, afrohet Helena Nine, zhdryp, kur zhdryp ai ditë tëna gjuhë. Shumë gjuhë. Kur zhdryp aty, thot, qysh thirret ky vend, thot, qështu. Thot, e kom një djalë smut, thot, se kom për doktor, por jam dhem shumë, shka, thot, jam i besimit katolik, mos me pagëzu, me ma gjetë gjo, prindi e ka në qafë. S'ja ka kry obligimet, s'ja ka kry detyrë. Hmm. Thot, a ka këtu naj prift, naj hoxhë, një kur? Këtu krejt besimit musliman. A një hoxha këtu, tha po, a mundesh me vetë? Tha po, shko thuj edhe kallzoj, që është i tjetër sfej. Në besimit katolik. Po, ku shkoj të hoxha e vetë, tha qështu, qështu, o të mbori do, nuk është i besimit tonë, i besimit katolik është. A mor besimit ta në e një se veç një zot s'ka mo, tha ato, hoxha, apo, be ma ko, kur e çoj, tha qyre zotni, une, qysh i keni adetet jure nuk e di. Pra, qysh të më thush, ti mi thonë, unë kom i thonë. Tha, po, unë po të kallzoj qysh do të mi thonë. Ha, po. tha, do të me morë pak ujë, sikur që i kam unë shta. Që do? Ha dhe ki mi thonë, n'emën, qështu e ka emën? Ki mi thirrë n'emën. Filan, unë po të pagëzoj, n'emën tatit, ati o zoti. N'emën tatit, e të birit, e të shpirtit shejt. Tri herë. Edhe ki me lëshu pak ujë në kry. Kur të lëshojsh ujt, thoshin të nëherë si në kajt fëmija, ka me rrnu, se atë shumë ka dek fëmi. Po, po. Mos kajt, zdo se... Nuk rrnon. Po. Shiti tash, si është në konë fjallë, edhe ja boni kjo ato, ja kreu, nxurë kjo sa bon, tha, ja, unë me pare zu. Tha, unë ta kom bon për hirë, e paske ngushtu vetën fort, si koka smu djali. Më falni. Ja, sorry. Tha dhe u çu ky, i nxurr do pare prej xhepit, tha, uj, me më falë, tu tha në i mund, që kështë thënë ju nezër, po. unë nuk i shti në xhep këtu. Ja la hojë, se. Çu dhe hypën në anije, kthyn tash pi shpije. Kur u kthyn pi shpije, nisi me bo djali ma mirë. U shnosh djali, shkun te shpia, për mos me zgatë, se kjo ma gatë, a kur shkun në shpi, se e pasha zotën gratë, bo, pa të të banë edhe me të bo të po, e i thot burri, thot, po qysh nëse kem pagëzu djali, Hoxha, qysh e pagëzu? Po për gru, po qysh i thamë na, qashtu ja ta, thejti nuk tha ndrysh. Edhe ja qiti ujë qysh i tha. Po. Edhe na boni një nder të madhe si pasha zotën. Djali boni ma mirë. Edhe djali u shnosh. Po. E qysh tha ja s'ban pasu. Aj, hajde. E ngoj gruni, për shta për ju thamë ju trive më si të ngoni fort. Jo, jo. E kur e çoj, të prifti tha, një marë tha me pagëzu. Po, me pagëzu, tha jo. Ani, a e ka hyzmeqarin prifti, si punon. Po. Hyzmeqari i tha, bima do ujë. Ja pruni hyzmeqari ujtë aty. Kur ja dha priftit në dorë, që kur unë qitë gotë, nisi ju nxe gota këtu. Edhe po i nxet ujtë e po i vlon. Tha më ke pru ujë t'nxet, qysh guxojnë të djalit me ja lshu. Tha jo, më që aty mora, shko bima tjetër. Ja pruni edhe tjetër. Apet edhe aj. U çu prifti vetë me shku me morë, me dorë vetë. Edhe kur e pruni këtu, edhe këti ju nxe ujtë. O këti ju pruni si për këtu i mund atë xhevatin, më falë. Tha, o zotni, që ky djalë është i pagëzu, që ky djalë veprat fetare i ka të kryme. Unë këto nuk guxoj me prek, me ma dhonë krejt dynjonë, të shka shë mësioni këti, as një fjalë s'e tham, as i pikë ujë s'e lëshoj. A qaj si e ka kry, a e pas derën, a e pas bekimin, edhe gjithmonë Zoti koftë me ta. Bravo, duartrokitje. E, unë kisha pas qef, po, a keni me shtu diçka se i kemi edhe shahira, special sonte. Tash na ish dasht mu unë largu, ha? Po? Mu afruar shahirat edhe që ta qka janë më këqyre mos më shkua këta dëm, na mundi me nej ku duhem, se nuk jem të gozhduem, edhe të vona shi... Me... Ja, pi presim edhe shahirat sonte, po, se vjen Naim Krasniqi që është bashkë me Salih Bajramin vinë sonte. A i ftojmë? Ani, po i ftojmë. Hajde, bravo, me duartrokitje. Në këta në vështrinë sove, S'ke me shkel kur nuk je shqiptare. Hajde, goja më. Bas, bas. E kur ka të me pa më ka bo, Tre parti mo me zërëllo. Atë jam prete në mirë tonë, Ka për e ka me doje në asman. Jo atë me honë dhe po e bëthet, Që në vëlloj e shabas jatet. Hajde me bashku me të në shokuna, Wasë në shokër të jetë tuna. Ano kano me koshën në robërije, Keme do këto gjithë puna Serbisë. Shorkën barit e nisë. Ajë kënë tura, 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 a Kosova e so pagura. E nuk ka të edhe më paria, se apo e që shërë Serbia. Se apo e që shërë Serbia. E po në bashim, jo më shqiptaria. Hajde, goja më. Hajde, bas. Po, po. Faleminderit, të rritë nderën. Ore kur të Kosovës lirë, Dhe do jezën e jam La kam jetar shumë mirë. Aj me të të mërë Me të shumë njërë njërë, me shumë së përne, as ma e në hesine. Hajde, goja më. Bas. Së hesine në Jo në dragua, jo në në bab, jo jo në për pa mujoga. Jo në baba jo në Me të pa djone, jo e fosha të shime, a thoj nga me dole. Ore poshtime të doj Jo, jo, me dole, jo, pasha mënëne, a shokën pa more. Ose marrjen e zo Këno pa more, jo, pero Kosovja. jetën dëve këndojnë. Ja, dhash po të të përge kërkon, a furri në të djolit. Ja, kërkon, ja, ko pa pas djolin, si dhe me e majtune. A votja me ka shkuve. Ua pa të të gjë të kol vuret, Asën gjava ka gjithe. O, zemrë, po. Basta të marrë. O, të tjera më thallë. Ja, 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 O, goja më lumë, falem net. Faleminderit shumë Salit edhe bacit Naim Krasniqi. Naimit edhe Salit. Naimit edhe Salit. Po. Ma interesant. Jo, ma marë. Nera të rritë. Ma marë. Ma marë, hajde, po. Unë deshta mu mahit se unë këto e kom doj. Bash. E, i shkonë shku një fukara me lypë. Që sot si lypshin. Të në herë kur e preshin postermen, Aha. e, e qitshim ato rrypet nalt mi tërë. Mhm. E ko buka të u pjek, e ajo u tërke nalt. Aja paska, thot, a bani të bukë më madhon të se jem fukara. Aja këthej do bukë, ja si ti do djathë, do kosë. Ky e këshoj, që i ke kryt për pjetë, e po ke mishin nalt atje. Ko nuk mu i ke me morë, tha merë, po t'ja thoja mund. Pasha zotë, tha kur pesho mishin atje. Tha nuk muj me morë, të më madhon krejt një. Ty për që tas mu ishe mishin në dyzen. Jo, më Bravo! Po, unë ishna, unë ishna këmo ka be, mara, mara te Mark Berisha. Sa mishi, kur u zi, erdha aty në korridor. Po, shas- të hori, si Qëta, Ai, po ti me Ky që tash, ky që tash që u pajtum, ky on nxehtë, që tash ta po më jep fjalën, po më jep, po po kjo s'është e jotja. Kallzoni, ej. Ja, Kallzoni po. sa jeni çtu që na mu pajtu, na pajtu po. Ja, pajtu, Unë i thash po. një si shtëpi tona, mo kjo jam jashtë. Edhe një, punës, fjalë që bohen tu pajtimi, e tu pleshnija, mo llaf s'merë. Jo, bro. Jo, kjo të dish me thon, baca Mark. Po do me thon ama çeni që është si llavi llavit, mi pru maturat këtu. Unë takon, unë takon. Vllaznik që këtë ja ja lëm fjalën tyre, mu më takon se Leja. gjithë ka bo me hile. Hoxhës edhe Haxhi Ramon. Mush, mos më na zgot fort se një i kish pas tre vllazën, tha pe vet taj musafiri, tha. A kina i vlla, tha treje. A edhe se kish pa do të fol të sabah, te, at, me atë musafiri. A tre jem, tha me mu, në pështush. Tha në pështush, a unë tha tre jem, pra, dy janë të shtëpia të sigurt. Nëse të bo gjithë. Jam në rrezik valla. Ta vesmi, ta vesmi edhe edhe hoxhën, ta pyesmi edhe edhe Haxhi Raman Lojçin. A mi lshu pak një vend, po thot një qosh me ardhë në Prishtinë? Ja, ai, ai po bjen në dënim, na s'kena dënu ty, sonte, jo, pra. nuk kana ndëshku, i keni, i kana bo pajtim pa kushte. Ti mundesh me ardhë me qira, unë ta lshoj që po. ta na ku me lonë celin. Na kana bo pajtim pa kushte, edhe ja. gjithmonë kana pas princip pajtimi dërmo. Edhe një po ju thom. Teri që tash, po. se kjo traditë shqiptare. A? Teri që tash keni pas që dy punë të juja keni pas. Po. Që tash na keni shti ne mes jush. Edhe tonë ta burra. Na jemi ata dëshmitarët, si jeni pajtu, jeni në rreq. Një fjalë me fol ti ose ky, na keni pre ne. To nuk lejohen te populli shqiptar asnjë mu pedat. A perin mirë, se po thotë. Ja, Mund vesh. Ja. Ta ves me Haxhi Ramon, Haxhi Ramon, a mi lshu ju ba? Ajo. A kina i sen tjetër se sha zotë i mluhet me të Që, po, që, pe, pe kry. To, kur në këshom s'mundish me falë sa bajnë. Jo, jo, si qysh. Për me lyp, ky e ka krye punën se ka vjetë për para se që ka shtre dorën. Pasi e ka shtre dorën, në kofshim, në paqim da, keq, na e kem da, ju s'kini kur gjo, s'ka që ka lyp veç një dha gjo. E, mi dhonë diçka tjetër, e me lyp s'ka. Ja, mi dhonë me qero. Po s'di atje, po... Masa Raman pa qero, nuk o vëllojnë edhe vetë qero në pa këto. Se nuk ju ka dhonë. Lol, çka mendoni ju? Po s'ka s'ka mënua, ju kanuni ka thonë. Çka ka me menu unë? Tash nëse ju nuk bini dakord, na ju marum, qysh i ka hije, po. Burrnisë, shqiptarë. Ju, tash pa dëni me ba fjallë, rrije edhe i herë, ne apet vim qështu. Po, po, pa që najem, se e kire. Unë edhe një fjallë, Haxhi Raman. Një shoqit i vdiq bashkëshortja, një shoqit tonë, Edhe tash nja një javë ata ata jaranët e vet o zoti të lash nosh o zoti të lash nosh një ditë tha ej lemni më bo mo pushoj pak tina a di kishna pak pi situatës edhe ju koshi me njerë koshi të nderum që u pajtut me se me se me se me se bani mo ja, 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 Skena për Agon Rexhaj me Tupan hajde me duartrokitje Faleminderit, faleminderit. Nuk ka të bëje, bravo, bravo. Aga Rexha është një djalë i ri prej Pejës. Po. Sonte ka bashkë. Me Rexha ato që t'i dhanë, mos i le. Mos i le ato por, mos e gjuj nimetin e Zotit. Mos e gjuj nimetin, ja, ja. Ah, ki për burë një gjithë thonë. Shka po të mi thonë dy fjalë se pe përfundoj me celin. A ki diçka mi thonë hoxhës për fund? Kënaqem të bëj gjëmesh. Se vallai kur më disponu. Çka ki mi thonë për fund hoxhës? Ja, ku më di kokën me përfundu. Po kënaqem të bëj gjëmesh, se mësu kur hoxhë me bë kam krysh, desha me bëj pyetje. Hoxha kam krysh. Po me marak do me dek se këtë të vjetë ko bo, a ka bre burrë shqiptar që do shqiptarin e kun bre, a keni, a shka u ka bo në neve. E mirë bo dhu. Si koron, unë i duk vetë dhe vite, po s'fa shë që për dhe kush Na vyn mas shumë dhe se tash uniteti, bashkimi, afrimi kombëtar, asnjëherë. Situatën e kemë ditë që na vetëm bashkë i tejkalojmë sfidat, i përballojmë, se ka nevojë për bashkim për unitet. Zoti e don unitetin e bashkimin, afrimin e. Mirë po thu, po pajtona me ty që duhet mu bashku dhe mu pajtu. Duhet mu bashku mu pajtu për me, për me realizu aspiratat tona shekullore kombëtare që ka nevojë në nërthunë në shkaftë edhe tash Shyqyr Zot ka ardhë liria, ka ardhë pavarësia, situatën e kemë, na pse mos mu dashtë, pse mos me ndihmu një tjetër, mos me përkrah, po. edhe me me qenë shërbim të mirës së të Se mos me shtri dorë pajtimi se kur më e kënosh e po. Unë ju kisha falendru shumë që keni gjetë kohë me qenë sonte pjesëmarrës. Faleminderit shumë, për fund ja kisha lënë me mbyll me një këngë të shkurtër, është Celi, Mërseli ka ardhur ekskluzivisht. Ai ju rrit edhe. Ju falendru shumë Baca Mark, Baca Haxhi Rahman. Mulla Xhevat, faleminderit shumë hoxhë i nderuar. Baca Ismet, Lol, faleminderit shumë shumë shumë. Ju faleminderit edhe për ju. Baca Naim, Rapsod, faleminderit shumë. Sali, faleminderit. Cel, Agan, ekipi, faleminderit shumë. Jashtëzakonisht Gentriti, Sabrijës, Kreve, Dedit, Valionit, faleminderit shumë. S'ke... Hajde, hajde. E hajde të vallëzojna E vallen e Rugoves Hajde të vallëzojna E vallen e Rugoves E dejte molle kuqe Kufini Kosoves E dejte molle kuqe Kufini Kosoves. Hajde të vallëzojna E vallen me shamia Hajde të vallëzojna E vallen me shamia E dejte molle kuqe E jona Shqipëria E dejte molle kuqe E jona Shqipëria. E, bravo, bravo. Shqipërinë e dua se jam Shqipëtar Kosovën e dua se jam Kosovar Shqipërinë e dua se jam Shqipëtar Kosovën e dua se jam Kosovar. i Kosovar. E, hajde kojshia sho, hajde Sandri, hajde! Hajde McLeod, hajde! Shqipërinë e dua, se jam shqiptar, Kosovën e dua, se jam Kosovar Shqipërinë e dua Se jam shqipetar Kosovën e dua Se jam Kosovar Se jam e Kosovar.